Vetmin e votave u përpoqën të mos e përjetonin për të dytën herë brenda pak ditësh. Me të filluar seanca plenare, socialistët kërkuan heqjen nga rendi i ditës të dekretit të presidentit Nishani, i cili kishte kthyer për rishqyrtim në kuvend ligjin për kamerat e sigurisë. Për të njëjtin dekret në Komisionin e Sigurisë, PDU kishte votuar njësoj me PD-n, ndërsa LSI abstenoi. Duke qenë që koha ka qenë ngushtë dhe lidhur me shqyrtimin me dekretin, kemi kohë deri në 8 javë, na lejon rregulloria. Në emër të grupit parlamentar të PS-s kërkoj që të dalë në agjenda ditë sotshme, me qëllim që grupet politike parlamentare të shqyrtojnë me vëmendje edhe vërejtjet që ka bërë presidenti për kushtetueshmërinë e ligjit, për përputhshmërinë e ligjit me komentat e ndryshme, për implementimin e sugjerimeve dhe të vërejtjeve që kanë bërë partnerët tanë ndërkombëtar, dhe me qëllimin e mirë që ligjin ta kalojmë në një kohë të dytë. Prandaj kërkoj që të dalë në agjenda e ditës së sotshme dhe ta shqyrtojmë në javët që vijnë. Demokratët nuk e pranuan kërkesën. E vetmi arsye pse zoti Ruçi kërkon ta heqë sot nuk janë asnjë nga ato fjalit që tha, për rëndësinë, për këtë e për atë, e vetmi arsye se nuk ka votat ta kalojë. Dhe sa herë të ketë e mos ketë votat zoti Ruçi, parlamenti nuk mund të kthehet në lolo të dëshirave dhe të synimeve të grupit parlamentar socialist. Ne jemi kundër heqjes së dekretit nga rendi i ditës. Ilir Meta e hodhi në votë kërkesën e Ruçit fillimisht me karton. Pro, kundër, abstenim. Miratohet kërkesa e zotit Ruçi. Por opozita kërkoi që votat e ishte elektronike. Mbyllet votimi. 64 vota pro, 35 kundër, miratohet kërkesa e zotit Ruçi. Edi Paloka përsëri u shfaqi pa kënaqur, por Ilir Meta nuk ja plotësoi më. Të lutem zoti Paloka, të lutem pa tani. Dakord. Ankohet gjykatë kushtetuese, dakord.